Në një atmosferë të tensionuar me ndërprerje, zënka dhe akuza kaloi dhe debati i sotëm në komisionin për sistem politik, ku tashmë për të tretën ditë me radhë mi safirësh prokurorja speciale Katica Janeva Deputeti Kërstë Mukoski nga vëmëro dhe pëmëneja kërkoj dorheqin e janevas, nuk e pas ka kryer punën për të cilën është paguar në mënyrë të majme. E mësoj se për dëri fletë, prokuroria speciale duhet të heshtë dhe të dëgjoj e jo të ndërpres nga vëndi. Kërkoj nga janeva që deputetve të dërzoj edhe raport financiar me që nuk dhejtë se si janë shpenzuar një milion euro para të popullit. Në jep një raport financiar në tregoni ku i shpenzoni parat. Nuk është të thënë oldësi, shpenzojeni në mënyrë më ekonomike. Në jep një zërat elementare ku i shpenzoni 4 milion euro që a dhanë qytetarët, që të dim se të duhet të punoni për ato parade sa të ju besojmë, u shprej kërstë Mukovski vëmëro dhe pëmëne. Replikoja Neva duke theksuar se u ka dërzua raport deputetve, ndërsa nuk planifikon të dërzoj raport financiar. Nuk i bie ndërmenta së të tërhiqet nga posti i prokurore speciale. Kjo koj që i shvizoni për të nësulmuar vetëm të regon se sa nuk dëshironi të ushtrojnë punën tonë. Ne këto të rjedit unë mendoj të a kryere a punën time, por ja që ju mendoni që duhet të qëndroj këtu. Ja po ju tregoj, nuk kam frikë që t'ju përgjigjem në pyetjet me që konsideroj se nuk duhet të përgjigjem. Nuk duhet të përgjigjem, tha Katica Janeva, prokurore speciale.